Përshëndetjet e dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën edukat figurative do të mësojmë njësinë mësimore, nata me hën. Kjo njësi mësimore gjendet në librin edukat figurative në faqe 18, 19 dhe 20. Çfarë po shihni këtu në këtë fotografi? Këtu po e shohim natyrën. Po është paraqitur natyra ditën apo natën? Ditën. Pra po e shohim lumin, tjetër, pemët, kodrat, urën, lulet, barin, gjithçka po shohim, sepse është ditë. Si duket qielli gjatë ditës? Nëse e shikojmë nga dritarja, ne mund të shohim qiellin e ndriçuar. Po dielli si duket? Dielli është i rrumbullakët. Po rret si duken? Gjatë ditës, rret duken sikur topa pambuku, apo sikur leshi i deles, dhe më thënë leshi i bardhë i deles. Pyetje për ty, si e dallon ti kur vjen nata? Çfarë ngjyre merr qielli natën? A duken ngjyrat e banesave apo të ndërtesave, të pemëve, makinave natën? Shikojmë. Çfarë pamje merr natyra natën? Shikoni. Apo shihni diçka? Natën shikojmë vetëm errësirë. Pra nuk shohim asgjë. Këtu është paraqitur natyra sikur në fotografinë e parë. Por ne nuk po e shohim mirë as lumin, pemët, kodrat, urën, kafshët, nuk po i shohim. Në mbrëmje, rret duken me ngjyrë të kaftë apo ngjyrë kafe. Shikoni, ne vrejmë vetëm yjet dhe hënën e ndriçuar. Hëna pra duket e ndriçme dhe e bardhë. Hëna është e rrumbullakët. Por nuk do të thotë që gjithmonë është e rrumbullakët. Ajo nga njëherë merr edhe pamje tjetër. Pamjen e gjysmë hënës. Apo edhe këtë pamje merr. Shikojmë pra këto tri fotografi. Në fotografinë e parë është paraqitur natyra natën apo ditën? Është ditën, po në fotografinë e dytë është paraqitur nata. Në fotografinë e tretë është paraqitur dielli i ndriçuar gjatë ditës. Pyetje për ju. A ju pëlqen të vizatoni dhe të ngjyrosni? Çfarë ju pëlqen më shumë? Cilat mjete i përdorni gjatë vizatimit dhe ngjyrosjes? Pra, përdorim bllokun, brushat, lapsin, ngjyrat e drurit, të ujit, tempera, ngjyrat të qirit. Shumë bukur. Tani, ju duhet t'i keni afër vetes këto mjetet mësimore që i përdorim në edukat figurative. Duhet t'a keni afër edhe librin, edukat figurative dhe hapni në faqet 18. Shikojmë tani. Në detyrën e parë, kemi kërkesën. Ngjyros gjamat e dritareve ditën dhe natën.
Një herë duhet të ngjyrosni xhamat e dritareve ditën. Ju mund të përdorni ngjyra të drurit. Ngjyrosim tani me ngjyrë të kaltër. Ngjyrosim 4 pjesët e një dritareje. Ngjyrosim edhe dritare tjera poshtë. Kurse dy dritare tjera i ngjyrosni sipas dëshirës. Vazhdojmë tani pjesën tjetër të kësaj detyre. Këtu është paraqitur nata dhe poshtë natës i kemi 4 dritare të cilat duhet të ngjyrosim se si duken ato gjatë natës. Dritare duken me ngjyrë të verdhë sepse ndezë drita brenda dhomës dhe dritaret marrin ngjyrën e verdhë. Vazhdoni të ngjyrosni në mënyrë të pavarur pjesët tjera të dritares. Detyra tjetër është piktura në çdo katror yjet dhe hënën me temper dhe me brush. Kujdes, përdor shumë pak ujë. Pra, tani, i merrni temperat, dhe merrni shumë pak ujë dhe brushën. Filloni të ngjyrosni hënën gjatë natës. Pra dhe qielli i natës, që është i errët, ka disa nuanca. Shikojmë yjet lart, janë me ngjyrë të verdhë. Ngjyrosim tani hënën. Pastaj ngjyrosim yjet me ngjyrë të verdhë. Kujdes, kur përdorim temperat, duhet të përdorim shumë pak ujë. Vazhdojmë tani punën tjetër. Ju tani, para vetes, duhet të keni blokun e vizatimit, ngjyrat, ujin, brushën dhe lapsin. Pra, së pari duhet të keni blokun e vizatimit për klasën e dytë, ngjyrat, ujin, brushën dhe lapsin. Jeni gati? Filloj. Fillimisht, na duhet ngjyra e kaltër. E merrni dhe lagni brushën së pari dhe merrni ngjyrën e kaltër e ngjyroseni bllokun. Fillojmë të ngjyrosim qiellin. Fillojmë nga lart e poshtë ngjyrosim lart. Lart pjesën prej gjysmës së bllokut e lart ngjyrosim me ngjyrë më të mbyllët. Me ngjyrë më të mbyllët, kurse poshtë prekim vetëm ujin me brush dhe kështu që del ngjyra më e qelët. Keni gati? Pasi e keni ngjyrosur tër fletën, do me thënë prej gjysmës lartë me ngjyrë më të mbyllët, kurse gjysmë poshtë me ngjyrë më të qelët, merrni një fletë të bardhë tjetër, mund të merrni fletë bllokut, mund të merrni fletë A4, dhe vendosni tek gjysma e fletës përmbi, që të mbulohet gjysma e bllokut apo e fletës së vizatimit poshtë. Më pas, merrni brushën, e bëni me ngjyrë të bardhë dhe bëni pakës me më shumë ujë. Në dorën e majtë, e vendosni për fundi brushës dhe e goditni brushën vazhdimisht. E goditni. Pastaj, në gishtin tregues, vendosni brushën dhe shkoni fijet e brushës duke i larguar të poshtë. Ato do të bëjmë pastaj spërkala të bardha. E që në vizatim do të duken sikur yje të bardha. Shikoni? Do me thënë ato spërkala që bjen poshtë duken sikur yje. Më pas, fletën e zhvendosni edhe pak më poshtë
më poshtë se gjysma e vizatimit, dhe filloni prap të bëni edhe disa spërkala më poshtë se gjysma e vizatimit. Jeni gati? Bukur. E largojmë tani fletën e bardhë, shikoni si duket. Vizatimi duket shumë bukur. Pra, prej gjysmës sipër duken yjet e bardha, e që faktikisht janë spërkalat e brushës me ngjyrë të bardhë. Më pas, marrim ngjyrën e zezë, e bëjmë brushën me ngjyrë të zezë dhe fillojmë të bëjmë kodrat, shikoni, me ngjyrë të zezë, bëhet një vizë e lakuar dhe shkojmë deri në fund të vizatimit e bëjmë me ngjyrë të zezë. Shikojmë. Keni gati? Marim pastaj lapsin dhe fillojmë ta vizatojmë hënën. Me lapse vizatojmë hënën. Pastaj marim një brush të holl, me fije të holla, dhe e ngjyrosim me ngjyrë të bardhë hënën, aty ku i kemi vizatuar. Shikojmë se si duket hëna. E keni gati për ta ngjyrosur hënën me ngjyrë të bardhë? Ju lumt. Vizatimi në fond duhet na dalë kështu. Ky ishte vizatimi nata me hënë. Shpresoj të ju ketë pëlqyer ky vizatim dhe mënyra e vizatimit. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi në lëndën edukat figurative. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!